Albin Kurti, kandidat për kryeministër e Vjosa Osmani për presidente, me një komunikat të përbashkët treguan se çfarë u kërkuan ata në takimet që patën të gjitha partive parlamentare, të dala sipas zgjedhjeve të 14 shkurtit. Për të mësuar më shumë flasim tani me gazetaren Valmira Saraqi Saqiu. Valmira, mirëmbrëma, dhe na thuaj, Kurti Osmani u janë shmangur gjatë tërkohës së takimeve me partitë politike, daljes para medjave dhe në fund lëshuan këtë komunikat. Cili është qëndrimi i tyre sa përket bisedave që kanë pasur me partitë parlamentare? Po pra, një komunikat e përbër nga 7 paragrafe, është lëshuar sot nga levizia vetë vendosje, pas takimeve në fakt diku në orët mbrëmje, së lëshuar kjo komunikat, ndonë se ne kemi pritur, gjitha mediat kanë pritur të kenë një deklarim Albin Kurti bashkë me Vjosa Osmani si dy nikoqirë të gjitha takimeve të njësura qysh nga e hëna dhe që përfunduan pra sot pas dite me takimin e fundit që patën me liderin e Lidhjes Demokratike, Lumir Abdigjiku. Me gjitha të kjo nuk ndodhi, pra nuk patëm deklarim nga ona e tyre, ndoshta për të mësuar më afër se si kanë rrjedhë gjërat gjatë këtyre takimeve, ndonë se ne jemi dëshmitar të atyre deklarimeve se janë siguruar tash më shumë se 60 të një vota për qenë Albin Kurti kryeministër, por se të na tregojnë qëndrimet se deri ku kanë arritur për t'i bindur të tjerët, për t'ja dhënë votën ose paktën t'ja kërkojnë pra pranim fizike deputetve të tjerë të zgjedhur nga subjektet më të mëdha tashmë në opozitë, por se thamë që ata nuk dolën para gazetarve dhe kemi këtë komunikat ku ndër të tjera thuhet se të dy kandidatët, pra Vjosa Osmani, kandidatë për presidente, Albin Kurti për kryeministër, u kanë ofruar mbështetje subjekteve politike dhe bashkëpunim për çështje të interesit nacional, thuhet ndër të tjera këtu në komunikatin e tyre. Ata kanë kërkuar konstruktivitet të subjekteve politike deri në përmjet prezencës në tri seancat e zgjedhjes në të tri institucionet kryesore të shtetit, pra të tria institucionet, kuvendi, qeveria dhe presidenca tashmë janë me ushtrues detyre, pra deri në zgjedhjet e reja dhe është planifikuar që të ketë seancë, është vendosur që të ketë seancë, pra seanca konstituive të jetë të hënën më 22 mars, e me njëherë pritet që të vazhdoj me seancën tjetër të jashtëzakonshme për zgjedhjen e qeverisë së re, ndërsa është thënë se gjatë javës pritet të përfundojë edhe votimi i tretë për presidentin. Me gjitha të mbetet shihet nëse kjo fundi do të mund të realizohet me që për këtë proces kërkohen 2/3 e nevojshme. Pra, Vjosa Osmani nuk mund të jetë presidente, pa pasur 80 vota deputetësh në rundin e parë, e pa e kaluar rundin e parë, ajo nuk mund të dalë në rundet tjera, duhet gjithsesi të ketë një kundër kandidatë, pra ndaj mbetet shihet se si do të rjedhin proceset gjatë javës ardhshme. Falenderojmë për këto informacione.